pranjur që prej viti 2010, panele besi ka marë përsi për të rris interesin e shqiptarve drejt energjis djelore duke kursyër kështu sa më shumë të ardhur atuaja. Për mes një game të gjerë produkte që ofron për çdo kërkes tuajen, mund të zgjidhni panele për sektorin e banimit, ato komercial, industrial dhe bujësor jo vetëm me cilësi maksimale, por edhe me çmime fantastike, të cilat i zbulojmë bashk në vizioni pas ditës. Shëllqin, sa panele diellore duhen një familje për të përballuar konsumin që kanë në shtëpinë e tyre? Dhe më konkretisht, sa metra katror, sepse ka shumë banor të cilët jetojnë në pallat që duan të kuptojnë dhe janë të interesuar? Po, duke marë, nga kërkesat që kemi patur, duke marë një mesatare për familjet shqiptare, i duhet diku tek 20 metra katror si përfaqe, ku mund të montohen panelet. Pra në qofse kemi 20 metra katror disponueshme, atëre ja vlen që të investojmë panelet fotovoltaike. Kjo është pak e vështirë në fakt për pallatet, që janë hapësirat përbashkëta, por nëse gjenden të pak të 20 metrë katror, ja vlen të përkedo. Ka patur në fakt një interes gjatë kohëve të fundit për shkak edhe të krizës që ka qenë me energjinë elektrike. Si ka funksionuar, si kanë qenë kërkesat këtë periudhë? Duke qenë se pati edhe një ndryshim për fashën që do vendose nga ana e qeverisë. Atë kërkesat kanë qenë në rritje. Këtë vit me ndryshimin e çmimit, më falni, ka patur një bum të rritjes së kërkesave për panele fotovoltaike. Kjo vazhdoi për një farë kohë, por përsëri është qetësuar. Kërkesat janë gjithmonë në rritje për faktin se njerëzit e kanë kuptuar që, okay, ja vlen, sepse Shqipëria është një vend plot me diell, kështu që normale ja vlen të vendosin në panele fotovoltaike. Nëse një biznes, por marrë shembull e një biznesi që ndoshta mund të vendosë më shumë panele, prodhon energji elektrike, ka një ligj i cili e përcakton se mund t'ia shesë shtetit si funksionon? Ligji aktual është për vetë konsum. Ne nuk mund t'ia shesim shtetit. Në ligjin aktual thuhet që për vetë konsum mund të vendose nga 1 deri në 500 kW panele, e përkthyer në metër katror, le të themi deri në diku te 3000 metër katror për bizneset e mëdha. Por nuk e shëndot. Për vetë konsum, po. Bëhet shkëmbimi me rrjetin, që ja jep gjatë ditës, ja merr gjatë natës dhe bilanci bëhet në fund të muajit. Për bizneset kjo flitet që do ndryshoj, presim nga janari tutje, nuk e di për familjarët se si do vazhdojnë. Pra, aktualisht askush nuk e ka mundësin për ta shitur apo jo? Jo, absolutisht jo. Thjesht e shkëmben. E shkëmben. Teprica që jepet gjatë verës, hidhet në rrjet, falet. Do të ndalëshim pak tek çmimi, sepse është edhe ajo që ka interesin më të madh. Sa kushton një panel për një familje? Okay, nëse flasim për çmimet, unë do thoja këtë se varion në fakt, çdo familje konsumon dikush më pak, dikush më shumë, po do thoja këtë për 7-8 vite, çfarë do i paguante lek për faturat e energjisë elektrike, do i kursente me panelet fotovoltaike. Për një familje, sepse çmimi është i ulët. Ndërsa, nëse flasim për bizneset, bizneset kthimin e investimit e kanë për 2-3 vite, që do të thotë 3 vite çfarë do paguante tek OSHE-ja e ka investim, domethënë. Mbas 3 viteve pastaj del tërfitimi vet. Mirë, nisë edhe nga ajo që thatë që keni kërkesa të shumta. Sa kohë duhet një familjari apo edhe një biznesi për ta patur një panel diellor? Dhe i referohem këtu edhe faktit që besoj do një kohë edhe për miratimin e kontratës në OSHE, dhe a ka stok mjaftueshëm nëse kërkesa është e lartë? Ishte një farë kohë që ishte shumë kërkesa, ishte vështirë që të gjejë edhe stok, si në panele dhe në invertra. Por kjo ndryshoi se edhe u stabilizua pak fakt çmimi, kërkesat, njerëzit u qetësuan. Për momentin kemi stok mjaftueshëm, por problemi i vetëm i kohës më shumë është aprovimi nga OSHE-ja, që nga aplikimi, nga miratimi. Kjo do ishte e mira, nuk e di, ndoshta është për një emision tjetër, por do ishte e mira që edhe aplikimi të bëhej online. Se imagjino tani, të gjitha aplikimet do t'i miratoj OSHE-ja që është këtu në Tiranë. Unë kam punë në Sarandë. Do vjej Sarandës, bëj aplikimi këtu. Online do ishte super avantazh, kursim kohë për gjithë. Mirë, unë të pyeta pak për metrat katror, por për të kuptuar edhe si bëhet përcaktimi se sa panele diellore duhen për një familje apo për një biznes. Në rastin konkret, nëse marrim shembullin e një vile 2-3 katësh, si funksionon, si përcaktohet që i duhen kaq panele për ta furnizuar? Kjo është në bazë të konsumit. Se mund të jetë fare mirë një shtëpi e vogël që ka konsum të madh energjie, mund të vinë 10 apo 15.000 lekë të reja
drita fatura driteve në muaj. Mund të kemi një vil tre kaqe, e kam mbyllur, kanë ikur në emigrim, edhe konsumi është shumë i vogël. Atëherë do vendosim pak panele. Gjithmonë varet në bazë të konsumit, jo në bazë të sipërfaqes. Nisur edhe nga kjo që në disa raste mund mos jetë mjaftueshëm sipërfaqe për të vendosur një panel diellor. A ka mundësi që për shembull një familje e cilës i duhet një kapacitet më i lartë për të vendosur panela apo edhe një biznesi që është ndoshta një investim më i madh të vendoset diku tjetër dhe energjia të merret më pas? Kjo është pyetje shumë e bukur, shumë e mirë. Nuk e di nëse ata që janë liber në Shqipëri mund ta ndryshojnë apo jo. Do ishte një super avantazh për të gjithë si për familjarët, për konsumatorët, po edhe për shtetin vet. Në qoftë se unë nuk kam vend në letemi të palati, se normalisht të gjithë jemi të shtrënguar pak nuk e vend, të gjithë duan të përdorin si përfaqen si për, do ishte e mira që të përdorit diku tjetër. Dhe atje diku tjetër, normalisht që kjojt virtual net metering, unë kam print e minë shatë, kam vend plot atje, pse mos a vendos atje, të vendos sahatin aty, që aty të injektohet në rjet, ndërkohë kam sahatin tjetër këtu. Po. Dhe atë që kam prodhuar atje mund ta marr këtu. Por mund të paguaj kostën e transmetimit. Kosto e transmetimit është shumë thjesht, llogaritet, sa ke dhënë, sa ke marr. E kuptoj, po a është e lejueshme miratohet kjo nga shteti? Pra nuk funksionon në këtë formë, duhet vendosen vetë patjetër në godinën ku edhe do të funksionojë. Fiks. Në godinën ku është kontrata me OSHE-n. Mirë, më the pak më parë që ti ke punë edhe në Sarandë, po për të kuptuar pak ndoshta sepse mund t'jeni shpërndar edhe përtej Sarandës apo edhe Tiranës. Ku punon panele Besi? Ku është e përqendruar konkretisht me? Ne si kompani instalojmë në gjithë Shqipërinë, nga Vermoshi deri në Konispol. Kryesisht në qendrat e banuara ne kemi instaluar sisteme të integruara në rrjetin e OSHE-s. Në vendet rurale ku energjia elektrike mungon ose ka shkëputje të shpeshta, kemi përdoru sisteme off-grid, pra me bateri. E kuptoj, edhe ti vetë në fakt më the që rritja e kërkesave ka ardhur këtë vit, që do të thotë ju keni disa vite në treg, prej sa vitesh panelet e diellit, pra Besi në këtë rast janë në treg? Okej, okay. Individualisht kanë filluar që në vitin 2012, duke ditur se panelet fotovoltaike do kishin një kërkesë edhe në Shqipëri. 2015, me rritjen e kërkesave, jemi të regjistruar për panele fotovoltaike. Kemi vazhduar që atëre deri më sot dhe kërkesat kanë ardhur gjithmonë e në rritje. Pra, eksperienca jonë pothuajse është 10 vjeçare në Shqipëri. Më the pak më parë, më përmendë Vermoshin. Si funksionon në këtë rast? Kur ka zona, sepse në Vermosh jo vetëm, patjetër ka edhe zona dhe fshatra të thellë, të cilët nuk e kanë mundësinë për të qenë të furnizuara me energji elektrike. Dhe i referohen pikërisht këtyre. A ka një mundësi që nëpërmjet paneleve diellore të instalohen dhe të furnizohen kështu totalisht me energji elektrike? Ekziston mundësia, por kur flasim totalisht i bie që gjitha pajisjet shtëpiake të përdoren me panele të tilla. Nëse flasim për zona të tilla do të përdorim sisteme off-grid, pra me bateri. Sistemet off-grid me bateri janë pak të kushtueshme edhe nuk besoj se është ekonomike që të përdoren gjitha pajisjet e shtëpisë, por mund të ndajmë ato kryesoret: ndriçim, televizor, frigorifer. Po. Në një gjë vogël, kamera, wifi që mund të kemi aty, po bëhet, përballohet pa problem edhe ja liverdis patjetër për këto zona. Shkëlqim, si funksionon në rastin që një familje apo edhe një biznes nuk e ka mundësinë që të investojë, por e ka dëshirën për të patur panelet? A ka një formë për të realizuar një gjë të tillë me këste? Po, patjetër. Faktikisht ne me këste nuk operojmë dot, por kemi bashkëpunime me bankat e nivelit dytë, që favorizojnë klientët, qoftë familjare edhe bizneset, për kredi të lehtësuar që kemi punuar. Bankat kanë qenë goxha ndihmë për konsumatorën të rast. E kuptoj. Për panelet fotovoltaike, veçanërisht. Ndërkohë, ajo që bëri edhe shumë bujë gjatë këtij viti ka qenë vendimi i qeverisë që tha se do të subvenciononte në masën e 70% të gjithë ata të cilët do të vendosnin panele diellore. Si funksionon me ju kjo gjë? Atëre, këto që ne instalojmë janë panele fotovoltaike. Ato që u tha në media edhe nga qeveria ishin panele diellore për ngrohje uji. Edhe këtu kishte një keqkuptim me konsumatorët. Panelet e ujit janë tjetër gjë, janë ndryshe nga këto që ne po flasim, panele fotovoltaike. Këto janë për energji elektrike, ndërkohë ato janë për ujin.
Akoma nuk ka subvencion për këto, nuk e dim në të ardhmen se do të kapen. Nga për shumë përshtypje, në fakt, dhe kam parë edhe para disa ditëve në media, që po qarkullon një lloj investimi që bëhet me tjegula fotovoltaike. Është e mundur kjo që të realizohet në Shqipëri? Apo mund të dojë më shumë kohë? Ajo është risi për momentin. Okej, ka disa kohë, po janë shumë të kushtueshme. Edhe si thua, është akoma në studim tregu. A ja vlen? Çfarë janë avantazhet, disavantazhet, sepse nëse ne vendosim me tjegula, ka shumë kosto instalimi, po ndërkohë mund të ketë edhe kosto mirëmbajtje. Ndërkohë që në një tjegull ne mund ta mbulojmë fare mirë me një panel më të madh. Ne thamë që ka një lloj vështirësie për të gjithë ata të cilët duan ta shesin, sepse të paktën momentalisht ligji nuk e parashikon diçka të tillë. Por si funksionon në këtë drejtim sa i takon paneleve fotovoltaike? Mund të ketë një ligj, mund të ndryshojë kjo situatë për të patur një miratim? Atëherë, ligji aktual është për vetë konsum. Mm-hmm. E shkëmben, e merr e jep 1-1. Ndërsa për shitje duhet leje e veçantë që merret nga Ministria e Energjetikës. Por për shitje aktualisht leja minimale që mund të marri gjithkush, me sa di është 2 megawatt, mirë po 2 megawatt duhen 2 hektar tokë. Në qoftë se dikush ka 2 hektar tokë të përdorshme, jo pjellore, duhet jetë, atëherë mund të aplikoj për licencë, leje, kontratë shitjeje e të gjitha. Pa, e kuptoj. Shkëlqim, kompania juaj quhet Panele Besi. Çfarë ju frymëzoi për këtë emër? Herët në fillim ne jemi munduar që të gjenim një emër të veçantë, po duke parë që ishte edhe profili ishte shumë i veçantë dhe i panjohur, thamë të gjenim diçka që klientit na besoi punën, cilësinë, produktin, edhe e përmblodhëm këtë me një emër Besi, Panele Besi. Faktikisht në fillim ka qenë që ne ta quanim diçka me solar, Besi Solar. Mm-hmm. Por fatkeqësisht nuk njihej, edhe ndërkohë që ne e vendosëm në këtë forum, na merrshin telefon, na pyesin gjithmonë se sa le kesh seanca, sepse ishin solaret që njerëzit ndryshonin ngjyrën e lëkurës. So, kështu që me këtë, pas kësaj e ndryshuam me panele Besi që ka të bëjë me panelet fotovoltaike dhe ka ngelur kështu. Më thatë që për një familje duhen 20 metra katror. Po madhësia e paneleve, sepse kanë edhe madhësi të ndryshme, apo jo, a ka rëndësi në këtë rast? Madhësia e paneleve do thojë që ka rëndësi në qofë se montimi bëhet në tokë. Por në qofë se bëhet në lartësi, du të gjenë paneli mesatare. Tani, janë paneli të mëdha, apo janë të vogla, një si përfaqe, le të themi 20 metrë katror, kilovatët që do marim nga kjo si përfaqe është një lloj. Unë mund vendos në 20 metrë katror, mund vendos 10 paneli të mëdha, mm-hmm. Po ndërko, po të shofësh këtu. Po, se shohim në faqe këtan paneli të mëdha, mirë po ndërko, në 20 metrë katror, mund vendos përsëri 5 kilovatë me paneli të vogla. Mm-hmm. Pra si përfaqa për kilovat nuk ndryshon. Është e një llojt. Po se varet nga vendi. Po që në tokë, si thash, vendosen të mëdha, po që në ambiente të larta zgjidhen pak të vogla që të jenë më të kollajta për të montuar. Mirë, kjo bisedë na dha disa informacione se si mund të aplikohet për panelet, sa metra katror duhen e gjithçka tjetër, por ne nuk do ndalemi këtu, do të shkojmë në këtë moment në një biznes i cili i ka aplikuar ato avantazhet dhe çfarë rekomandohet në këtë rast për të kuptuar edhe më shumë nëse ja vlejnë apo jo. Zoti Bego, çfarë ju shtyu që të bëni një investim në panele diellore? Prej sa kohësh e keni bërë si investim dhe a ja vlen? Pikë së pari, energjia e urrit të çmimit të energjisë elektrike, gjithashtu edhe konsumi i tepërt dhe i lartë që kishim ne në fabrikë, na shtyu që të shikonim mënyra alternative për të ulur sadopak koston e energjisë elektrike. Dhe pam që e vetëmja mënyrë ishte të instalonim panele fotovoltaike. Duke pas parasysh që Shqipëria është 300 ditë diell, kjo mënyrë është shumë efikase dhe ne këtë investim e kemi bërë që nga muaj maj i këtij viti dhe kemi marrë një rezultat të shkëlqyer mujor të uljes kosës së energjisë elektrike. Mirë, unë shohë në fakt që e gjithë ta raca është e mbuluar me panele diellore. Që prej majtë besoj që keni arritur të bëni edhe një bilancë të asaj se çfarë keni arritur. Arritë që të mbulohet i gjithë konsumi i fabrikës? Faktikisht ne konsumin e kemi pak të lartë dhe me këtë si përfaqe ne nuk ne mbulon të gjithën. Ne kemi ullur kosta me faturës elektrike diku të 30% krasuar me vitet e kaluara.
Në qofë se do kishim si përfaqe më shumë dhe do kishim instaluar panele më shumë, pa tjetër që do arrije një në masën 100% dembulimit të kostës së energjisë elektrike. Me eksperiencën që keni patur, duke qenë se janë disa muaj tashmë që i keni panelit diellore, çfarë do t'i rekomandonit jo vetëm atyre që janë familjar, por edhe bizneseve private? Në fillim, si kur e menduam për t'i investuar në panelet fotovoltaike, ishim pak skeptik. Të them të drejtën, kërkuam në internet sigurisht si gjitha bizneset e tjera dhe na doli panele Besi. Kontaktuam me administratorin e paneleve Besi, caktuam një takim dhe gjatë takimit, përveç se na sugjeroi që të instalonin panelet dhe na shpjegoi eficiencën e paneleve, na sugjeroi që dhe për kredit të bankave të nivelit të dyta që japin mundësinë kredi. Dhe vendosëm që ta zbatonim, dhe deri tani na ka dalë shumë efikase. Ja këshillojmë të gjithëve, sepse Shqipëria është e bekuar me diell për 300 ditë, kështu që është një mënyrë goxha e mirë për të ulur sa do pak kostot e energjisë elektrike. Zoti Beko, faleminderit shumë. Ju falenderoj.